Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Këtë bime keni të gjithë në shtëpi, por nuk e keni ditur që ndalon rënjën e flokëve. Këtë bim shumë herë keni pasur në dorë, por nuk keni pasur dieni që ajo ju ndihmon kundër rënjës së flokëve. Rozmarina, si që kanë quajtur grekët e lashtë, rozmarinus, ka qenë njohur si bim shëruese që nga kohët e lashta dhe ishte përkushtuar perëndeshës Afrodita. Rozmarina është një bim e njohur dhe e përdorshme për shumë qëllime që mahnit me aromën e saj. Përdoret për të ndihmuar tretjen, fytyn e lënduar dhe ftohjet. Gjithashtu ajo ka efekte të dobishme në lëkurë. Ajo përdoret në industrinë e kozmetikës si një pastrues për flokët. Ndihmon që të mbaj fytyrën sa më të freskët dhe me më shumë shkëlqim. Lajmi mirë është që rozmarina përmirëson memorien, por edhe qarkullimin e gjakut. Në saj të vetive të saj antiseptike, ajo është një nga bimët më të përshtatshme për të ngadalësuar gjithashtu humbjen e flokëve. Vaj esencial që përmban në rozmarina në fakt është shumë stimulues. Rozmarina jo vetëm që i bën flokët tuaj të jenë më të butë, mirë po në të njëjtën kohë stimulon edhe rritjen e shpejtë të flokëve. Ajo ndihmon në zbutjen dhe në forcimin e flokëve, sikurse që ndihmon edhe në rikuperimin e flokëve të dëmtuar. Në qoftë se ju keni vendosur të provoni këtë trajtim të bërë vetë në shtëpi, atëherë kjo është mundësia që mos guxoni t'ju ikë. Receta: kombinoni 2 lugë gjelle të gjetheve të grira të rozmarinës me 300 ml ujë. Pastaj me përzirin e fituar trajtoni flokët duke filluar nga fundi dhe deri te kërrënjët. Kjo përzirje është shumë e lehtë, andaj edhe nuk keni nevojë që ta largoni nga flokët pasi do të largohet vetë. Sa shpesh duhet ta bëni? Provoni këtë trajtim pasi që të dilni nga dushi të paktën një herë në javë. Mirë po mund ta provoni dhe më shpesh, varësi të llojit të flokut që ju keni. Maskat për rritjen e flokëve në kushtet e shtëpisë janë të mira, nuk kushtojnë dhe sigurisht nuk kanë as edhe efekte anësore. Për këtë ja vlen që ti provoni. Në disa flokë rezultati do të jetë i menjëhershëm, në disa të tjerë do të jetë brenda pak javëve. Kini durim, maskat për rritjen e flokëve janë testuar nga qindra gratë të cilat kanë pranuar se floku i tyre ka pasuar ndryshime të mrekullueshme. Së bashku me maska duhet të tregoni kujdes edhe me ushqimin. Nëse doni që të keni flokë të shëndetshëm, konsumoni më shumë ushqime proteinike dhe me zinc si arra, mish, peshk dhe vez. Proteinat ushqejnë flokun, ndërsa zinku parandalon rënjën e tyre. Për të gjitha femrat të cilat kanë rënje të theksuar flokësh, është provuar në shumë studime se zinku është mënyra kryesore e cila lufton këtë problem. Mask për rritjen e flokëve. Fillimisht ju duhet të ngrohni 2 filxhan kafeje, vaj ulliri jo të nxehtë. Pasi ta keni ngrohur, aplikoni në flokë dhe mbajni kokën poshtë kur ta aplikoni për 5 minuta. Gjatë këtyre 5 minutave me kokë poshtë ju do i bëni një masazh rënjës së kokës shumë butësisht. Me këtë masazh ju do të stimuloni gjithashtu edhe rritjen e flokut. Më pas, vajin e ullirit aplikojeni në të gjithë flokun duke bërë edhe një masazh tek majat. Me këtë masazh ju mundet që të luftoni majat të dyshe. Pasi e keni mbajtur këtë përbërje për 40 minuta ashtu si që keni, do aplikoni maskën super rigjeneruese e cila përbëhet nga veza dhe mjalti. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë një e verdhë veze, 4 luk mjalt. Pasi e keni rrahur të verdhën e vezës, shtojani mjaltin e shkrirë, përzgjeni mirë të dy përbërësi dhe aplikojeni maskën nga rënja deri në maja. Këtë përzgjerje ju do ta mbani për 20 minuta.
Pra gjithsej, për realizimin e maskës duhet një orë. Kjo maskë do bëj vërtet mrekullira. Maska bëhet një herë në javë dhe rezultatet shihen që brënda muajt. Do të bjen flokët është diçka normale për çdo kënd në fazat të caktuara të jetës. Regjimi ushqimor i varfër dhe gjithashtu përdorimi i produkteve të pakontrolluara për flokët, ekspozimi i tepërt në diell, lëryrje të shpeshta dhe abuzimi me pjastrën apo tharsen janë disa prej shkaqeve kryesore të cilët shkaktojnë rënjen e flokëve. Ndoshta nuk e keni çuar ndërmend më parë, por produkti i cili parandalon rënjen e flokëve ka qenë gjithmonë në kuzhinën ose kopshtin tuaj. Natyra na ofron pafundësi zgjedhjesh, por limoni është produkti ideal i cili arrin që të parandaloj rënjen dhe t'i forcojë ato. Limoni është një nga agrumet më të pasura që nuk duhet të mungoj kur në shportën tuaj të konsumit, por me sa duket as në çantën e kosmetikës. Është një burim i rëndësishëm i vitaminës C, vitaminës B, acidit folik dhe mineraleve të tjera të rëndësishme. Rivendos balancin natural të pH-it të skalpit të kokës. Eliminon qelizat e vdekura, ushqen folikulat, eliminon në zbokthin dhe parandalon në rënjen. Ja si të përdorni limonin për parandalimin e rënjes së flokëve. Shampo me vezë dhe limon. Për këtë trajtim ju duhet një vezë dhe një kokër limon. Rrihni vezën dhe më pas shtrojni lëngun e shtrydhur të një limoni. Aplikojni mbi flokë të lagur dhe masazhoni kokën për disa çaste. Më pas mbështilni me një qese dhe lëreni të veproj për 30 deri në 40 minuta. Ky trajtim është shumë efektiv pasi kombinon proteinat e vezës me ushqyesit e limonit. Rezultati do të keni më pak flok të këputur dhe të fort nga maja dhe deri të kërënja. Vuani nga rënja e flokëve, kjo recet magjike do t'ju vinë në ndim. Merë një qepën dhe priteni në 4 copa të mëdha, hidheni në një sitë dhe shtypeni me lukë, sa më shumë që të mundeni në mënyrë që t'i merë një lëngun. Shtoni në lëngun e përftuar 2 lukë me mjaltë organikë. Opsionale është që nëse dëshironi për efekte dhe më të madh, ju mundet që të shtoni dhe disa pika vaj esencial. Për shembull është i rekomanduar në këtë rast vaj livandos, vaj rozmarine, vaj menteje e të tjerë. Tani, lëngu i laç për humbjen e flokëve është gati. Si ta përdorni? Masazhoni me lëngun që krijuat skalpin e kokës, sidomos në zonën ku keni më shumë humbje floku, apo e keni fare tullace. Këtë bëjeni për gati 10 minuta, më pas mbuloni flokët me një kapuç dushi ose një qese të ngjashme në qoftë se keni mundësi. Mbajeni gjithë natën kështu. Nëse nuk e mbani gjithë natën, përpiquni që ta mbani një orë të paktën. Më pas shpëlajeni kokën, por mos e thani me tharse. Ky trajtim duhet të ndiqet për disa muaj. Në qoftë se ju e mbani këtë ilaç natyral gjatë gjithë natës në kokë dhe e shpëlani në mëngjes, efekti kurues do të jetë i shpejtë brenda pak javësh. Nëse e mbani veç një orë, trajtimi duhet të vijojë për disa muaj. Nëse do të qëndroni në shtëpi, kokën thjesht shpëlani me ujë. Nëse do të dilni, lajni me shampo kundër rënjes së flokëve. Mirë po, në qoftë se ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos e përdorni këtë recetë. Një studimi botuar në vitin 2012 zbuloi se pjesëmarrësit që vuanin nga alopecia areata, rënja e pjeshme e flokëve, por që aplikuan pikërisht lëngun e qepës në lëkurën e kokës së tyre 2 herë në vit për 2 muaj, kishin një shkallë të konsiderueshme më të lartë të rritjes të flokëve se sa ata që nuk e përdorën. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.